Autoriteti i kombëtar i ushqimit në Korçë ka sekuestruar një sasi të konsiderueshme peshku e cila tregtohej jashtë kushteve dhe standardeve higjienike. Pavarësisht se kjo është një nismë për sigurinë e shëndetit të qytetarëve, ky fakt është kundërshtuar nga tregtarët të cilët janë shprehur se faji është i bashkisë, e cila për vite me radhë nuk ka mundësuar një ambient ku ata mund të ofrojnë dhe tregtojnë produktet brenda normave dhe kushteve të kërkuara, duke filluar që nga pagesat e taksave. Problemet vijnë nga institucionet shtetërore që nuk në përgjigjen ne me një treg. Sulen institucionet edhe thonë nuk lejohet, thua është e palejushme. E logjikshme është, e palejushme është. Ama bashkia si përgjigjet me një treg? Ku na fut ne, ku na çon ne? Ne duam të paguajmë. Të ketë një treg, të hym të paguajmë, të punojmë ne. Tregtia e prodhimit të liçenit të Prespës konsiderohet si e vetmja mënyrë për këta persona, të cilët përfaqësojnë mbi 40 familje që jetojnë fal kësaj tregtie. Jemi që punojmë me peshku, ka që vite. Asë një ndimë s'kemi patur nga shteti. Që jemi fukarejnë edhe nga pak s'jelim sa ta ushqemi, sa ta jetojmë. Me këto rojmë ne. Me këto rojmë. Familje kemi, familje me se dojmë bajmë. Ato janë në punë. Marin roga ato. E ne jemi pa roga, s'kemi roga. Në qarkun e Korçës, Bilishti, Erseka dhe Pogradeci kanë krijuar kushte për këtë treg, ndërsa Korça është i vetmi qytet që nuk ofron një treg të mirëfillt për shitjen e peshkut, dhe ku tregtarët penalizohen nga institucionet e tjera të cilat merren me kontrollin e higjienës, siç është në këtë rast edhe autoriteti kombëtar i ushqimit.